Punimet e piktorëve të mëdhenj të rilindjes Europiane Gjonima u rikthyen pas afro 500 vitesh në vendlindjen e tyre në Lezhë. Kjo u bë mundur fal një pune të gjatë studimore të doktoreshës së shkencave Nusha Zhuba dhe konsullit Austrisë në Shkodër Gjergj Leqeza, të cilët edhe relatuan në veprimtarinë organizuar me këtë rast në ambientet e Memorialit të Gjergj Kastriotit. Hyrë për biblioteka ku të kërkosh sot, edhe internetin na lejon, sepse libra të vjetër më shumë ka shi gjenë për interneta, se sa në bibliotekës e kushkon ato bibliotekar të prejtunë me të tregu, ato skafe të raftët ku i kërë libra të vjetër. Nga fente që janë gjërmu dhe mësat dhe koleksionet publike italiane dhe tuja, po firmojnë gjukimin e biografit dhe sëtërojnë pikturat e fajtet e pikturat, për të cilave ata parashikojnë kompozivjet dhe kontrastet luministe. Mi të styrë e fleta rrujtur në Brera, kabineti i vizatimeve me nuk frashikullu 225, proposon të njetë në temë, banketin e Antoni dhe Kleopatrës. Nën kryetarja bashkisë së Lezhës e Ueda Molla tha se ky institucion ka në fokus mbështetjen për artin dhe trashegimin kulturore. Na vjen përballë këto ide dhe projekte për shkruar aktivitete të tilla për të promovuar artin, kulturën, historinë e vendit tonë, i gatshëm gjithmonë të mbështesim dhe do vazhdojmë ta bëjmë gjithmonë. Për kontributin e dhënë relatorët Nusha Zhuba dhe Gjergj Leqeza u vlerësuan nga Bashkia Lezhës me certifikat mirënjohje.